Kam përshtypjen që është një shifër që ka qenë lajm i mirë për gjithë shqiptarët, sepse vërtetoi dy gjëra. E para, Shqipëria ka ende miq të mirë që i gjenden në ditë vështirë. Dhe tërmeti ishte një ditë e vështirë për ne, vazhdon të jetë ditë e vështirë për dhjetra familje, mira familje që janë ende të pastre. Pavarësisht gjithçka që thuhet, njerëzit janë jashtë, janë pa punë, fëmijët janë pa shkollë. Së dyti, për ne si opozit, vërteton atë që kemi thënë gjithmonë, që retorika politike, arsyetimi politik, fabula politike, e ngritur nga kryeministri dhe mazhoranca, që Shqipëria nuk mundet dot të bëj hapa për para në procesin e integrimit, nuk i afrohet dot Evropës, bile largohet, nuk ishte lidhje me Shqipërinë në vetë vete, po kishte lidhje me Shqipërinofobinë, nëse mund të themi kështu, kishte lidhje me konfliktet brendshme në zvëndeve, kishte lidhje me lodhje ndaj zgjerimit, kishte lidhje me faktin që vëndet Balkanit perëndimor shikohen si qytetarë dorës 2 dhe 3, dhe se realisht klubi i pasur i vëndet BE-s, ku Gjermania, Franca dhe vëndet tjera, nuk mendonin ndonjëherë se Balkani do të hynte, dhe këto vëndet do të linin mëshirë të fatit, ndoshta në ndikimin e palëve të treta, Kinës apo Rusisë, si pas fjalëve të vetë kryeministrit, kjo u vërtetua që është absolutisht e pavërtet, dhe pse? Sepse Franca, Gjermania, të gjitha këto vende të BE-s organizuan një eveniment till, është e kuptueshme që pa Brukselin, pra pa zemrën e BE-s, pa boshtin franco-gjerman, një eveniment i till nuk mund të organizohej dot, dhe u treguan më së bujare në ndihmën e ofruar ndaj popullit shqiptar. Pra, nuk ka asnjë gjë negative për çeljen e negociatave. Nuk e dhurimi, organizmi që ju për cilin unë po flisni dhe dhurimi konkret i donacionit Francës. Nuk besoj se dyja janë të lidhura, po kjo është ngjarje do të shpalosen dhe ne do të kemi mundësi të komentojmë, por është e qartë që nuk ka projekt antishqiptar, as komplot antishqiptar, siç kemi dëgjuar 3 vjet nga mazhoranca. Dhe nëse Shqipëria është këtu ku është, shumë larg Bashkimit Evropian, me hapa të mëdha prapa Bashkimit Evropian, kjo i dedikohet performancës së qeverisë, problematikave së qeverisë, krimit korrupsionit, çështje të cilat opozita i ka denoncuar, do vazhdojë të denoncojë. Nga pikpamja ekonomike, sigurisht, çfarë është premtuar atje, ne shpresojmë shumë që të kthehet në një, le të themi, në vlera reale që do t'i ofrohen Shqipërisë. Por nga ana tjetër, jeni skeptik për këtë? Së pari, nuk ka lidhje me skepticizmin, ka lidhje, ne kemi marrë raportime vetëm nga media, duke shpresuar gjithmonë që media ka bërë raportime konkrete për premtimet që janë dhënë atje. Ne ende nuk kemi parë një dokument zyrtar që vjen nga Bashkimi Evropian, nga Brukseli, që ku përmbahen minutat. Pjesa tjetër është që nuk është hera parë që donatorët premtojnë dhe pastaj shifrat vazhdojnë reduktohet. Shpresojmë të jetë jo ky rasti i Shqipërisë. Gjithsesi, shifra e premtuar është kaq e madhe sepse saqë realisht ajo mund t'i shërbejë Shqipërisë. Por që t'i shërbejë Shqipërisë, duhet që Shqipëria të bëjë detyrat e mira të saj. Dhe pjesa tjetër që do të thotë që asnjë donator nuk dispursoi qoftë edhe 1 euro të vetme, nëse nuk do të jetë plotësisht i bindur për faktin që këto para do shkojnë absolutisht në ndihmë të atyre që janë dëmtuar nga tërmeti. Sigurisht, kur jepet një kredi, jepet kur tjetri ka besim të ty. Jo, unë po flas për grantet, nuk kam mbritur akoma. Ne flasim për të gjithë shumën. Ne flasim për të gjithë shumën e përftuar. 265 milion euro, të paktën nga raportimet, janë donacion. Tani, mendoni që me 265 milion euro, me standardet e kësaj qeverie, dhe i referohem këtu tenderit për Urnazën e Re, ne mund ndërtojmë vetëm 20 km rrugë. Më falni, 15 km rrugë. Është e papranueshme për evropianët që ti të marrësh lekët e tyre dhe të ndërtosh 15 km rrugë, sepse 17 milion euro, 18 milion euro i del Damian Gjiknurit, Edi Ramës, metri kilometri i autostradës. Ky është një standard korrupsioni i jashtëzakonshëm. Dhe ata e dinë këtë gjë. Është e kuptueshme që grantet është për të rindërtuar Shqipërinë e goditur nga tërmeti. Përpara se të rindërtohet, ata do bëjnë çmos dhe janë të lutur të mbyjnë çmos, të ngrenë të gjitha mekanizmat e transparencës dhe monitorimit të mbrojtjes. Kryeministri Rama kërkoi ngritjen e Akademisë së Transparencës vet ai. Lajm shumë i mirë ky, por pasi kryeministri ka kthyer Shqipërinë në një kazan korrupsioni,
të kërkosh ngritjen e një agjencie është absolutisht sa për të shpëtuar fytyrën. Po ju besoni gjithsesi pa e kërkuar kryeministri dhe askush që të huajt ndërkombëtarët nuk do ta survejonin rreptësisht këtë proces? Jo, jam plotësisht i bindur për të kundërtën, çfarë do lloj gjëje që të bëjë kryeministri, donatorët kanë procedurat dhe standardet e tyre. Kemi të bëjmë me shumë donator, secili ka procedurat dhe standardet e tyre, por meqense Shqipëria në për hir të korrupsionit trajtohet realisht si vend i botës tretë, se në një shtetë afrikanë i cili sarin do të bëhet as shtetë, është e kuptushme që këtu procedurat dhe standartet do t'jenë mjaftushmërisht të gjata dhe të holcishme për të realizuar atë që ata duan. Çdo euro të shkojë tek ai që ka nevojë dhe jo në xhepat e dikujt tjetër. Kjo është e para. Problemi i dytë, me të cilin ne do të pamatim, është se sa e aftë është Shqipëria, qeveria e Shqipërisë, ekonomia e Shqipërisë të përballojë një rritje borxhi. Ne jemi në limite sot, në mos i kemi të kaluar ato. Si borgji... keni analizuar këtë pjesë jo? Si ndikon kjo në ekonominë e vendit? Sepse Shqipëria ka shumë pak mundësi për të arritur borgjin e saj. Me 82% borgj publik. Qeveria sigurisht raporton më pak se kaq, por po të futesh efektin e koncensioneve. Dhe pa numruar gjithë problematikat që Shqipëria do të neshet shumë shpejt me vendimet e arbitrazhit ndërkombëtar apo gjykata e ndërkombëtarëve ndaj palëve të treta, borxhi mund të kërcej deri në 86%. 86. Deri në 86%, por nuk jam duke numëruar këto për sa kohë ka vendime të formës prer të gjykatave të arbitrazhit. Por mbahemi te 82% që përfshin dhe koncensionet. Koncensionet ku Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore i ka kërkuar zyrtarisht qeverisë ti pasqyrojë në pasqyrat e borxhit dhe qeveria nuk e bën sepse do të shpëtoj fytyrën për këtë gjë. E kuptoj, po pse ekonomi... Trumpën ata që dhuruan ose dhan borx për ne për të rindërtuar Shqipërinë kur kemi këtë situatë në vend? Sigurisht janë të trembur, por ajo ishte. Pse na i dhan? Sepse në fund të ditës është vendimi i qeverisë shqiptare nëse do ta marrë borxhin apo jo. Qeveria shqiptare. Po nëse klienti s'është i besueshëm, as kush të jep kredi? Por të shohim me çfarë kushtesh. Nëse ti je mbytur në borxhe, besoj as kush të jep një kredi. Është vërtet, por të shohim me çfarë kushtesh do ta marrë. Kredi e butë është. Jo, ju nuk e dini dhe unë nuk e di me çfarë kushte do ta marrim. Nëse Standard & Poor's thotë që unë do ta ul vlerësimin e Shqipërisë nga B+ në B, nëse Fitch Solution deklaron që problematika me ekonominë shqiptare është kaq e thellë saqë absolutisht kjo do shkojë në rastin e nxjerrjes së eurobondit $600 milionë, do shkojë në uljen e klasës së vlerësimit të vendit dhe si e dhim do përkthehet në interesa më të larta, ne presim që të ndodhi e njëjta gjë. Ne do të shikojmë se interesat më të larta dhe kushtet do të jenë shumë shtrënguese. Çdo vend teorikisht, edhe një vend i dështuar afrikan mund të marrë borxh. Problemi është me çfarë kushtesh i merr këto borxhe dhe në çfarë mënyre e merr këto borxh. Kjo kështu operohet. Pra, kemi të bëjmë në radhë parë me donatorët, të cilët unë shpresoj të ngrenë të gjitha mekanizmat e kontrollit në mënyrë që lekët shkojnë atje ku duhet, para të shkojnë atje ku duhet. Kemi të bëjmë në mos harrojmë edhe me aftësinë e qeverisë shqiptare të ofrojë projekte të besueshme për donatorët, që plotësojnë të gjitha standardet që ata kanë, sepse standardet e ndërtimit në Bashkimin Evropian janë tjetër gjë nga standardet e ndërtimit në Shqipëri. Dhe imagjinoni tani një qeveri e cila ka humbur para nga Brukseli për fermerët, për fushat caktuara, sepse nuk ka aftësi as të krijoj projekte dhe as të absorboj to. Dhe Shqipëria është një rast ekzemplar në humbjen e parave, tani do t'i duhet që të me një shpeci të madhe, sepse koha punon kundër atyre që janë të ekspozuar nga i ftohti, nga papunësia, nga uria, të pareqes pranë se cilit nga vendet që ka bërë premtimin e granteve, projekte të cilat pa tjetur do të shkojnë, do të qikohen në detaje dhe në ullëci nga të gjithë mekanizmat që vendi përballë do ta vendosë. Po puna ka filluar, po i ministri Ahmetaj me paratë e EKS derisa të mbërrin edhe të tjerat. Pra, nuk është se po rrihet. Shumë shumë atë çfarë deklaron qeveria, sepse edhe një qeveri e cila do të ishte thellësisht eficiente, do të ishte e vështirë që brenda 5, 6 apo 7 muajve të kishte realisht projekte të qëndrueshme në këmbë për t'ia vendosur për para në tavolin donatorve. Mendoni që kjo qeveri ende nuk ka shifrat të sakta, nuk ka ende shifrat të sakta për ata që janë prekur nga tërmeti.
Tani, në qofë se në qeveri nuk ka ende shifrat sakta. Ata thonë që i kanë, edhe i kanë paraqitur. Nuk i kanë shifrat e sakta për ata që janë prekur nga... Të gjithë sektorët një nga një që u goditën nga... Jo, nuk kanë shifrat për familjet, ju a themun këtë gjithë që nuk i kanë shifrat e sakta. Dhe ende sot ka njerës që rrotullohen dyreve të institucioneve për të marë atë që u takon, të faktën bonusin e qeras. Dhe, mendoni, një qeveri me një administratë të tillë, thellësisht jo eficiente, të jetë aftë që për disa muaj, sepse s'duhet na kapi dimri i vitit tjetër, të paraqes këtu projekte për të bindur çdo njëri nga donatorët se projektet vlenin dhe duhen financuar. Pra ju nuk besoni tek premtimi i kryeministrit që u tha dhe dje në Real Story se ata që janë sot në çadër do të jenë shumë shpejt në çati? Unë nuk e besoj aspak. Nuk e besoj aspak dhe edhe unë mendoj që edhe majoranca vetë di këtë, edhe ata që janë sot në çadër e dinë që është shumë e vështirë, që në një kohë kaq të shkurtër, duke pas parasysh me kë këtë bësh, me çfarë lloj qeverie këtë bësh, ti të arrish një rezultat tillë. Pas premtimin e ministrit, dje ishte i ulur ministri në vendin ku jeni i ulur ju sot, dhe tha se brenda 2 vitesh Shqipëria po do të jetë rindërtuar e gjitha. Në qoftë këtë besojmë atëherë, kryeministri apo ministri? Në qoftë po jo, ministri foli për të gjithë sektorët e goditur, jo vetëm për sektorin e strehimit. Kryeministri foli për njerëzit që janë sot në çadra, pra të pastre. Sektori më i goditur, sektori i strehimit. Po, pa, dhe prioritet është emergjenca ndaj njerëzve të cilët janë ende në çadra, as çandra dimri jo. Kjo duhet të mbyllet. Kryeministri thot brenda një viti. Unë dyshoj fort. Ministri tjetër flet për brenda 2 vitesh. Ndoshta del dikush tjetër thot brenda 3 vitesh. Unë dyshoj që kjo qeveri ka vullnetin dhe aftësinë për ta bërë këtë gjë. Dhe unë besoj që kjo është bindje dhe atyre që e njohin punët nga afër, atyre banorëve Durrësit apo të gjithë Shqipërisë që janë prekur nga tërmeti. Gjithsesi kjo është çështje që do t'ia lëm kohës për ta vërtetuar. Po, këtë do t'jemi. Ajo që mua më intereson është që transparenca të jetë primare. Pra ju kërkoni transparencë. E kërkojmë ne, kërkojmë do ta kërkojnë dhe donatorët dhe do ta realizojnë donatorët. Dhe e dyta, kur vjen puna e çështjes ekspozimit ndaj borxhit të ri, sepse është borxh i ri, atëre realisht duhet jemi thellësisht shumë të kujdesshëm që limitet mos kalohen, sepse ne jemi absolutisht do të thotë që të mos merret më shumë se çeshmar apo? Do të thotë që do të ishte shumë mirë sikur Shqipëria ta përballonte këtë situatë pa borxh. Sepse është ka një hapësirë, çdo ekonomi ka një hapësirë borxhit. Po mundej në këtë situatë dëmet janë kolosale. Për fat keq nuk mundet, por qeveria ka gjithmonë në dorë të bëjë disa hapa mbrapsh. Le të themi ndaj kontratave koncesionare. Ju jeni një shumë mirë situatës ekonomike në vend, prandaj po ju pyes, çfarë do të bëhet? Kontratave koncesionare. Ka anulluar një prej tyre, në dijen intime se kishte banke e financonte. Pra të anullonte PPP-t edhe ato para ti investonte në zonat e goditura. Absolutisht nga tërmeti. Do të kishte mundësi për ta bërë një gjë të tillë. Të paktën do të ulej niveli i borxhit dhe mund të ekspozohej ndaj borxhit. Të luftonte korrupsionin. Korrupsioni është e tmerrshme. Kontrolli i lartë i shtetit thotë që çdo vit në Shqipëri janë 1.6 miliard euro dëm ekonomik që vjen nëpërmjet paaftësisë, korrupsionin të rrath parë, kontrata korruptive dhe pa aftësisë së administratës. Pa do kishte kohë se sa. A kemi këtu mundësi? Lufta ndaj korrupsionit do gjithmonë kohë, prapë korrupsion ka Shqipëria, gjithmonë për korrupsion flitet këtu. Në çdo qeveri. Çdo vend. Këtë thon të gjithë, vazhdon korrupsioni. Do kishte kohë se njerëzit ndërkohë janë. Asnjë vend në botë nuk është imun ndaj korrupsionit. Progresi vendit matet me faktin se sa avancon vendi në supozojmë në indeksin e korrupsionit, ky indeks shkon në përmirësim, është në stagnacion apo shkon në rënje. Në 6 vitet e fundit indeksi i korrupsionit Transparency International e përcakton Shqipërinë si vend që shkon në përkeqësim. Dhe ne matemi realisht me vendet të botës së tretë. Dhe ky është problem kryesor dhe kjo është përgjegjësi kryesore e qeverisë, nuk është e opozitës. Opozita denoncon, e bën më të thjeshtë gjendën, por kjo është sikur të luftohet kjo, sikur të luftohet mos eficienca e administratës, sikur të stopohej prej kohësh me emërimet politike, me shkrirjet dhe bashkimin e industrisë, sikur të kishim një klimë të mirë biznesi në fund ditës. Do kishim më shumë të ardhurat nga taksat, sepse problematika ekonomike është e tillë që nuk na lejon këtë gjë. Pra, në fund të ditës, këto janë detyrat e qeverisë. Dhe kjo qeveri duhet përgjigjet. E realizon apo jo, ngelet për ta parë. Dyshimi jon dhe provat i kemi që për fat keq nuk ka për të bërë gjë asnjë të drejtim. Pra ju u thoni zoti Bozdo që qeveria duhet ta kishte shmangur marrjen borxh për të përballuar situatën pas tërmetit, për të rindërtuar sektorët e goditur nga tërmeti. U them që qeveria nuk e dinte që do të binte, gjithsesi qeveria nuk e dinte që do të binte tërmet. Por tani qera tërmet dhe kuptohet që
ne pa marr borxh ose pa mobilizuar. Ose ne gjithmonë kemi marr borxh, prandaj po them. Gjithmonë kemi marr borxh. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne edhe sot kësaj dite po lajm borxhet e 92-shit për shembull. Jo, kjo nuk është e vërtet, por gjithsesi edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë ekonomia më e fuqishme, më stabil dhe ekonomia referuese në botë, janë të ekspozuara ndaj borxhit. Nuk ka vend sot në botë që ndërton kapitalizmin në forcat e veta. Nuk e ka këtë gjë. Sepse i tillë sistemi që kemi ngritur, sistemi global që është ngritur pas luftës së dytë botërore. Problematika është çfarë bën ti me këtë borxh, si e përdor këtë borxh, nëse e merr borxhin dhe e përdor për rritje ekonomike, për të gjeneruar më shumë të ardhurë, borxhi është i qëndrueshëm. Çdo ekonomi ka një limit deri ku shkon borxh në bazë të aftësive të ekonomisë për të qenë konkurruese, për të hapur vende pune të reja, për të zhvilluar biznese dhe tjerë e tjerë, për të kapur tregje ndërkombëtare. Po, ministri Ahmeta tha që ky borxh ndikon për mirë në ekonominë shqiptare. Ministri Ahmeta. Gjithë shifra e grumbulluar në konferencën e donatorëve. Kjo është qesharake, më falni që flas me këtë gjuhë. E para një herë ende Shqipëria nuk ka marr borxh. E dyta, nëse Shqipëria absorbon qoftë edhe 1/3 e këtij borxhi, ekonomia shqiptare do shkoj thellësisht në drejtim të paditur, sepse një ekonomi e cila si Shqipëria ka borxhin do të shkojë borxhi publik në 100% e ka pamundur të ngrihet, më besoni mua, edhe për 2 dekada të tjera apo 3 dekada të tjera, pavarësisht reformave të forta që mund të bëj. Ju marr rastin e Greqisë. Greqia kishte një borxh publik i cili te i kalonte në çastin e krizës gati 200% prodhimin e saj bruto. Me një tërën të lapsit, vëndet donatore, para se të vendosin kushtet, shuajtën, le të themi, 70% apo 80% të këti borxhi. Gati 120 miliard euro në Mosgaboj se i takon vitet më parë. Sot Greqia është me borxh publik afro 130% të prodhimit të brendshëm bruto. Një ekonomi si Greqia, për të qenë stabile, pra për të pasur për mos lëkundur ekuilibrat makroekonomik, duhet që këtë borxh ta reduktoj pa tjetër në 100%. Dhe ka 15 vite Greqia që tenton ta bëj këtë që, pavarësisht se një pjesë e mirë e borxhit të shuajtur, pavarësisht qindra miliarda edhe miliarda euro të hedhura nga donatorët për të ruajtur Greqinë, jo thjesht Greqinë, për gjithë stabilitetin e eurozonës, dhe prap mendohet, pavarësisht se ka dalë nga zona e rrezikut, po mendohet që do të kërkojë edhe një dekadë apo dy dekada të tjera për të stabilizuar si ekonomi dhe për të qenë rentabël. Kjo është e vërteta. Imagjinoni në Shqipëri, një vend i cili ka krizë thellë ekonomike, dhe kjo nuk fshihet. Ka krizë thellë sociale, vendi po braktiset. Ka krizë thellë institucionale politike dhe nuk ka zgjidhje. As për mua, as për ju, as për gjithë qytetarët, nuk ka zgjidhje. Për sa kohë Dirama tjetër atje që provokon çdo lloj institucioni. Dirama tha, jam gati të marr veshje me Luizin Bashën. Mirë, dakord. Provokon çdo lloj institucioni, nuk ka për të pasur zgjidhje. Ky është njëri provokus dhe është njëri që nuk e duron as shtetin, as ligjet e tij. Dhe ne këtë e dim. Tani, në çfarë klime biznesi do zhvillohet biznesi sot? Para se të vijë atë ju në studio, lexoj një lajm publikuar nga media. Tarifa e pastrimit për bizneset në qytetin e Tiranës rritet nga 15 deri në 64%. Ne jemi në një klim të tmerrshme të rritjes pafund të barrës fiskale me biznesin. Dhe në kohë kur ekonomia është në këtë situatë dhe parat janë grumbulluara në 10-12 veta në klubin e miqëve të afërt të Tiranës, a mund të më thoni mua me si do gjenerojë kjo ekonomi? Dhe themi pastaj pse ikin njerëz se nuk shohin në shpresë. Nuk ka vende pune në Shqipëri për këta njerëz. Kjo është 100% e sigurt. Dhe në këto kushte, një ekonomi e tillë edhe 60% ta kishte borxhin, jo 82% siç e ka kjo qeveri, po 60% ta kishte borxhin dhe prap do të duhej që të ulej më tutje. Ku do? Dhe imagjinoni tani kjo qeveri që merr përsëri borxh në emër të donatorëve të tërmetit. Pa. Sa do shkojë dorëzhi? Nuk e mban dot. Një ekonomi si Shqipëria ka të ndjenim mundur. Në efektet për keq të këtij borxhi? Do të filloni të ndjeni me një herë. Do të filloni të ndjeni me një herë, sepse unë shpresoj shumë që mos mbrihet, që dikush të thras mëndjes, ati edhe të thuhet stop, ne kemi të i kaluar gjdo mas dhe gjdo egzagjerim, pastaj ne do të na përshpejtoj rrokullisjen me shpejtësit madhe deri në fund. Dhe shpresoj shumë. Unë nuk besoj se kjo qeveri ka për të bërë një gjithil, sepse nuk ka mënyra të tjera. Nga një anë do të mbaj 2.2 miliard euro të koncensioneve të miqt, këto nuk preken.
Këto janë pamundura për të prekur, Vilma dhe Vilmat e tjera do të mbajnë pjesën e tyre deri në fund, do të arrijnë këtë vend deri në fund, bashkë me Tiranën krye. Nga ana tjetër thonë puna madhe, çaj gjeti këtë vend edhe po të zbrazet, edhe po të mos ketë biznese, le të mbajnë bizneset, s'duan le të ikin, ta mbyllin biznesin, puna madhe fort. Jemi në të tillë niveli pa përgjegjshmërie. Dhe unë e them, qoftë edhe 100 milionë euro të shkojë të rritet borxhi publik, prap kemi për të patur probleme. Brenda gjysmës parë të këtij viti ne do të shikojmë sa do dali interesi për eurobondin 600 milion euro që qeveria ka vendosur ta nxjerr. Ka dy herë që bën tenderin dhe i dështon tenderi vetëm për kompaninë e konsulencës, që është Elbësor. Pra nuk ka kompani konsulence që në këto kushte që është Shqipëria i afrohet qeverisë shqiptare për të marrë një eurobond, pra borx me kushtet pak a shumë që kërkon qeveria shqiptare. Se janë profesionistë e kuptojnë që kjo gjë është e pamundur për tu realizuar. Dhe këtu tani na u hap dritarja papritur e borxhit tjetër. Shkojmë te bankat dhe në emër të tërmetit të marrim edhe qindra milionë euro që nuk e dim për çfarë do i përdorim. Pra kemi hyrë në një thuhet ujëra të panjohura, por ne jemi absolutisht, ne kemi humbur çdo lloj busulle dhe çdo lloj orientimi ekonomik. Dhe vetëm ai që është lart ndoshta mund të na shpëtojë nëse do ndërmerren hapa të tjerë në këtë drejtim. Pra, realisht është një gjendje shumë shqetësuese. Ai qartë, ju falenderoj që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Bëjmë një shkëputje publicitare, rikthehemi sërish pas pak me tjera lajme të ditës.